Të paktën 17 persona është numri i arrestuarve në kuadër të aksionit policor kundër një rrjeti të kontrabandës me cigare. Bëhet fjalë për një strukturë personash të shtrirë në më shumë qytete nga Tetova deri në Strumicë. Në mesin atë arrestuarëve thuhet të jetë edhe një pjesëtar i policisë kufitare, ndërsa tre të dyshuar rezultojnë të pakapshëm për organet e rendit. Sipas informacioneve paraprake, të dyshuarit janë të përfshirë prej 2-3 vitesh në një rrjet kontrabandimi të cigareve. Mediat shkruajnë se në skemën e kontrabandës janë përfshirë grupe kriminale nga Shqipëria dhe Kosova, të cilët kanë furnizuar me cigare të dyshuarit të arrestuar në vendin tonë. Nga viti 2010 mendohet të kenë hyrë legalisht në vendin tonë disa tonë cigare, të cilët janë magazinuar më pas në Shkup, si dhe në afërsi të kufirit me Bullgarinë. Të gjithë arrestuarit do të paraqiten ditën e sotme përpara gjykatës së tetues. Më shumë informacione pritet që të japë gjatë ditës Ministria e Punëve të Brendshme.